Okej, okay, pastaj do t'i marrim të nga dalë. Okej, okay, mund të qëndrojmë këtu. Pikërisht siç mund shihet, kam përgatitur disa harta pasi besoj që për telespektatorët është më e thjeshtë për të kuptuar, sidomos te karta e parë në krahun e majit shohim shumë mirë. Kemi të bëjmë me dy pllaka tektonike mëm, le të themi, pra pllaka afrikane dhe pllaka euroaziatike, euroaziatike që qëndron në pjesën e sipërme, të cilat përplasen me njëra tjetrën. Ajo që ndodh sipas shigjetave. Sipas shigjetave është përplasja që ndodh në këtë momente. Por ajo që duhet të kuptojmë, kjo tektonikë është shumë e hershme, le të themi, këto lëvizje janë shumë të hershme, flasim për 100 milion vjet më parë. 100 milion vjet. Kemi Afrikën që përplaset me Europën, këtu janë krijuar dhe Alpet, po të shohim pjesën e sipërme, gjithashtu dhe Apenini që ndron në pjesën e Italisë dhe pjesa e tjetër. Ju do na dini vetëm hartën sa të kuptojmë hartën. Harta ajo që ndodh në krahun e majit. Sikurse se shikohet, jemi pikërisht në një zonë kontakti. Pra ne, Shqipëria është për balë Italisë, në mes kemi plakën, e themi një pjesë të vogël të plakës afrikane që ndanë këto dy shtete dhe ndanë plakën europiane, euroazjatike në mes, e themi, dhe është pikërisht plaka afrikane cila shkon poshtë pjesës ku kemi dinaridet e lenidet. Pra pikërisht pjesën tonë le të themi shkon poshtë nesh dhe nga ana tjetër futet dhe poshtë pjesës Italisë në modelin tridimensional në krahun e djathtë. Duket shumë mirë kjo futje këtyre harta. Kuptohet, janë shumë të thjeshta. Kjo ndodh në gjithë sipërfaqen e tokës prej qindra miliona vitesh, se ka njerëz tani që mendojnë se tani para javë fut poshtë plaka. Jo, janë fenomene që nga geologët njihen shumë mirë, janë studiuar ndër vite, vetë këtu në Shqipëri kemi pas Institutin e Sismologjisë i cili ka bërë studime shumë të mira, të suksesshme. Shumë është akoma për të studiuar, nuk diskutohet, shkenca nuk ka kur fund. Por që e prisnim një tërmet të tillë, e dinim që jemi në zonë sismike. Kjo nuk e dinim ku? Më fal? Nuk e dinim ku, apo jo? Nuk dim asnjëherë kur. Pra, po ku? Ku dihet se ku, sepse po të shohim pikërisht hartën që ndodhet në harta e 4 ose në krahun e djathtë poshtë. Këto janë shkëputje tektonike, që janë paka shumë në zonën e Adriatikut, pastaj tonat do t'i hymë më në detaj. Pra, dihet ku, pasi në zonat sismike i njohim në Shqipëri tashmë. Diku mes Italisë, Kroacisë, Shqipërisë dhe Greqisë, do të thonë, këtë dinim. Jo, ne dim, në qovë se duham më të kalim të zdajti tjetër, pa, kalim që ne jebi den më të saktë, ne dim me saksi se ku ndodhim, pasi jam munduar të marrë një publikim shkencor të Hendi et al, Hendi me disa autor të tjerë të 2019-ës, është punimi më i fundit që është zhvilluar, dhe pikërisht po të shikojmë prerjet që ndodhen në pjesën e poshtme, janë të gjitha këto struktura, pra shto shkëputje tektonike të cilat janë aktive, flasim aty thot Tirana Basin, pra baseni i Tiranës, pra njihen me detaj, njihen se ku do ndodhin, njihen se kush janë strukturat që shkaktojnë tërmetin, njihet pak a shumë dhe le të themi madhësia e energjisë që shlirohet, pra sa të mëdhenj do jenë këto tërmete. Ajo që njihet, po mbase ka shumë nevojë që të thellohet, është efekti që këto tërmete shkaktojnë. Pra dihet se ku ndodhin, nuk dim kur na vijnë dhe sa të mëdhenj do vijnë. Jo, një momento, sepse dim ku do ndodhin, dim kemi një ide pak a shumë për tensionet që pritet që krijohen dhe pritet çlirohen. Po. Tani në territorin ton. Po. Ka ende ato çarje që janë çarje tektonike në territorin tonë. Kanë ende tension për shliruar? Ne mund të kemi, sepse ne kemi parë që kemi pasur në Korç, kemi pasur para Durrësit, kemi pasur në disa vende. Nëse kalojmë tek slajdi tjetër, pyetjet janë me të vërtetë qelluara. Pikrisht ju kam vendosur pjesën tonë, pra Shqipëria, ajo që na intereson ne. Po të shikoni, kemi një sër shkëputjes tektonike, të gjitha këto vijat e kuqe janë shkëputje tektonike aktive, këto janë materiale, studime të kryera ndër vite nga instituti. Pra përgjatë këtyre vijave, krijohen tensione. Janë aktive, autorët marrin përgjegjësi për faktin që janë aktive të gjitha, ne i marrim për të mirë që na, pasi janë bërë këto studime, janë caktuar që janë aktive, pasi ne mund të kemi edhe raste kur këto shkëputje mund të mos jenë aktive, po këtu paraqitet vetëm ato që janë aktive, dhe po të shikoni, me këto rrethët ose këto pullat e kuqe li diquajmë kështu, te këto ka marrë le të themi tërmetet me magnitud mbi 5. Pasi janë ato historike. Që historike.
Jo, mbaruam izolimin jashtë kuptë tektonike. Pikat, po shikoni pullat e kuqe janë tërmetet. Ku kanë rënë tërmetet ndër vite në territorin? Pra ndër vite në histori. Po ndër vite, po ato që njihen, ato që njihen. Pikat e kuqe janë aty ku kanë rënë tërmetet në aq vite sa kemi zonë. Aq vite sa kemi. Dhe kuptohet, ato më të vogla, pra si shikohet nga legjenda, më të vogla janë me magnitud nga 5 deri në 5.5, pak më e madhe 5.5 deri në 6, 6 deri në 6.5, 6.5 deri në 6.7. Dhe janë të shpërndarë, po shikojmë kemi qytete të cilat kanë tërmetin, le të themi ose kanë epiqendrën poshtë këmbë apo në afërsi. Për shembull kemi qytetin e Vlorës, kemi qytetin e Durrësit, Shkodra, Saranda, le të themi Korça, Pogradeci. Ajo që është më e rëndësishme, kemi pra le të themi 6 linja të ndryshme, përgjatë të cilave zhvillohen këto fenomene, pra zhvillohen tërmetet, sidomos linja e cila po lëviz, domethënë që është më aktive në këtë moment dhe që ka marr kaq vëmendje dhe mirë që bëni që jepni kaq shumë vëmendje, është pikërisht linja që fillon le të themi është më e gjatë, tek zlajtët përpara e pam që është një linjë që fillon nga Malizi, pak a shumë dhe zbret deri poshtë në Greqi e ulet. Ajo që na intereson për pjesën tonë është që kap nga Shkodra deri në Vlorë. Pra fatikisht tërmetet e Shkodrës, të Shëngjinit, themi, apo sidomos të Durrësit, të Vlorës, të Tarandës janë të gjitha të përfshira brenda kësaj linje. Pra, ja, është pikërisht kjo linjë që na jep këto tërmete. Pikërisht kjo hartë kemi dhe intensitetin. Pra, një parametër i cili është marrë në konsiderat tashmë për studimet, pra kjo është hartë, le themi, intensitetet e bërë në 79-ën. Për fatë keqë, bota ka ecur përpara, ne akoma projektojmë duke u bazuar tek intensiteti, pra atë që keni dëgjuar gjithë ditë që flitet për ball. Pra, 6 ball, 7 ball, 8 ball, 9 ball, kjo është, do ta shohim më vonë, është një parametër i cili është shkaluar tashmë, është merret si bazë, por studimet janë thelluar, shkojnë në detaj për të pasur një siguri pasaj të qytetarëve, nuk diskutohet. Për momentin, ndarja në bazë të këtyre intensiteteve është përshkruar me ngjyra, ngjyrë verdhë, verdhë më e hapur, kafe dhe kafe më e errët. Ne kemi intensitetin 6, 7, 8 dhe 9 ballë. 9 ballë është vetëm në disa qytete. Tani kjo linja e Bregdetit, po e quajmë Shkodër-Vlorë për Tiranë shkurt. Nuk e di si e quani. Jo, dakor, mund t'i themi edhe Shkodër-Vlorë. Ka lëshuar se pak vite më përpara pati tërmetën në Vlorë. Në Himar, në zonën e Himarës, mos gaboj, apo jo? Pa tjetër. Tani pati në Durrës. Në Vlorë pati dhe në Brëm, faktikisht. Po, edhe në Brëm, tani njerëzit e shohin çdo tërmetje. Po, tani jemi bërë gjithë sismolog, geolog. Ndryshoj epiqendra, do bjerë dikut tjetër. Që nuk merren shumë vesh, dhe më dhënë është. Ku e kuptojmë ne që sa tension është shliruar aty dhe sa ka akoma? Kjo është një pyetje shumë teknike dhe për fat keq nuk i jepet akoma përgjigje. Sidomos në zonën tonë. Pse nuk i jepet dot përgjigje? Sepse nuk mund parashikojmë me saktësi asnjëherë sasinë e energjisë që është akumuluar, pra është mbledhur midis dy pllakave që janë në kontakt me njëra tjetrën. Këtë ka shpjeguar shumë mirë tërmeti që ndodhi në Akula, për gjatë cilit për 3 muaj me rallë ndollën, le të themi, tërmete magnitud 3, 4, deri në magnitud 5, e kështu me rallë, pas 3 muajsh komisioni që vendoste për futen brënda të, le themi, qytetarve apo jo, vendosi që shpresojmë që energjia është shliruar, sepse 3 muaj që shlirohet energji, në kupton faktin që sa do tension të ndledhur aty, do kaloj. Dhe pikrisht ndodhi që edhe ra një tërmet me magnitud më të fortë që ishte 6.3. Pra ne nuk mund ta themi dot me saktësi. Sot për sot nuk themi dot me saktësi. Nuk parashikojmë dot një tërmet, pra nuk e parashikojmë dot që tërmeti do vi më datë kaq e aq në orën kaq. Dhe me siguri nuk mund themi që kjo energji është liruar totale, përfundimisht apo kanë mbetur akoma pak energji. Por, duke qenë se majsa dim, majsa rekorde kemi, në gjithë zonën tonë tërmetet janë të magnitudave, tërmetet e mdhaja, pra shkatruse, kanë qenë 6 deri 7. Po. Mund të konkludojmë që edhe nëse kemi një goditje tjetër të madhe do jetë prapë në këto parametra? Tani, nuk e dim. Studimi, atëre, edhe këtu ka një lloj studimi që bëhet, është një studim që bëhet nga sismologët dhe zakonisht bazohen në statistika. Pra, ideja është kjo, instrumentet kanë filluar, le të themi, nga 1900-a më pas. Më përpara analizojnë dokumenta të shkruara. Pra, në raste ndryshme ka për shembull zakonisht ishin
murgjit, në flas për rastin e Italisë për shembull, që shkonin në përfshatra dhe shënonin për shembull në 1200, 1300, shënonin që këtu ka patur një shëmbje, unë ndje kaq i fort, diqen kaq persone këtu me radhë. Pra është gjithë kjo pjesë e historikut, le të themi, të tërmetave, të cilën ne marrim për të mirëqen dhe në këtë rast, dhe mbi bazën e tyre dhe mbi bazën e pjesës të cilët kemi mundësi, pra shekulli 20 kemi mundësi që ti masim intensitetin e gjitha, bëjmë disa vlerësime statistikore. Duke bërë këto vlerësime statistikore, fakti është që japim pak a shumë hipoteza. Pra, siç ndigjohet edhe këto ditë, jepet një kohë kthimi tërmetit. Për shembull, mund të themi që tërmeti kthehet mbas 35, 40, 45 vitesh. Por kjo është një vlerë statistikore dhe sikurse gjeologjia nuk është një shkencë eksakte, atëherë mbetet në një statistikë, nuk është një statistikë saktë mbi, le të themi, shifra ekonomike apo bilance. Kjo është një statistikë mbi shkrime dhe kemi pjesën më të madhe të historikut ton. Gati 2000 vjet, 1900 vjet i kemi mbi bazë, nuk është bazë shkencore. Pjesën tjetër kemi bazë instrumentale, por gjithmonë duhet jemi le të themi të kujdesshëm me këto parashikime që bëjmë. Atë që mund të bëjmë ne dhe atë që bëjnë të gjithë le të themi shtetet në Ballkan, në Europë dhe atë që bën bota tani, është si të parandalojmë ose më mirë si të ruhemi, si të ruhemi nga tërmeti. Pra, unë do doja ta krahasoja disi tërmetin me një smundje tumorale për shembull. Një smundje keqe. Atëherë kush është ideja? Ideja është kjo. Ne jemi do gjim me këtë zonë sismike që kemi ne më mirë krahasoj me gripin, se shkoka e vika kështu pa pushim. Okej, po gripi është më i thjeshtë. Mbas është më i komplikuar dhe tërmeti. Pra ideja është më mirë që ta parandalojmë në një farë forme, sigurisht ato demiku mos pini duan, mos pini alkool kështu me radhë, pra është më mirë të parandalojmë se sa ta kurojmë. Pra është parë edhe në historinë globale që kostot që ka dhe ne po e shohim veten në rastin tonë konkret janë shumë herë më të mëdha se sa kostot që duhet për të parandaluar dëmet. Bota tani mundohet të parandaloj dëmet ekonomike. Kalojmë sa tek dëmet jetësore. Po shkojmë te ndërtesat apo jo? Po shkojmë te ndërtimet. Tani ne kemi parë kamerat janë fokusuar, siç është normale, pra gjithë janë fokusuar te ndërtesat që janë prishur dhe janë dëmtuar. Kemi parë, kemi një javë që shkojmë vetëm ndërtesa të prishura dhe të dëmtuara. Po atje në Durrës ka shumë më tepër ndërtesa të padëmtuara. Nga kjo sism, nga kjo dridhje. Çfarë do? Pra kemi normalisht këtu ndërtohet, nëse ndërtohet normalisht, janë ndërtuar ndërtesa që e mbajnë këtë goditje pa krijuar dëmtime. Ku është tash ndryshimi, çfarë duhet bërë që të gjitha të jenë, që të kemi sa më pak ndërtesa që preken nga goditje të tilla. Atëherë, me që më zhduket do kemi në të ardhmen, kemi pasur në të kaluar. Atëherë, shpjegimi im i kësaj pyetje do jetë gjithmonë nga pikpamja e një gjeologu, pra gjeologu inxhinier dhe disi gjeofizika aplikuar. Nga terreni, pra ku duhet të ndërtuar, pra le të imagjinojmë dhe për publikun, le të flasim atë që i përket nga sipërfaqja e tokës dhe poshtë. Kjo është ky zanati jon. Për sa i përket objekteve, strukturës, aty kemi inxhinier ndërtimi, edhe ju keni padur emision njerëz të nderuar të inxhinierisë ndërtimit, si profesorët Shanfjal, që kanë shpjeguar thellësisht pjesën strukturore. Unë do ta shikoj nga aspekti një gjeologu. Nëse kemi mundësi të kthehemi një slajd më përpara. Po, një kthehemi më përpara, një slajd më përpara, ju lutem. Ja, një moment. Po, mirë. Tu? Jo, këtu ishim një përpara. Një përpara. Jo, një përpara, këtu jemi mbrapa, një përpara këtit. Okej, shumë bukur. Atëherë, po të shikojmë, kjo është një hartë 1910-ës e ushtrisë austro-hungareze. Dhe shikoj qytetin Durrësit. Shikohet shumë saktë ajo pjesa në ngjyrë të kaltër mes e cila është Kneta. Pra, po të shikojmë kemi hyrjen le të themi kontakti me detin pjesën e Porto Romanos dhe në pjesën e urës së Dajlanit, që i themi ne Durrësakët ose Agipi, për të kuptuar, kishte një kontakt tjetër me detin. Pra deti hynte në brendësi. Gjatë kohës le të themi të mbretit Zog historitë ishin të ndryshme dhe gjatë luftës u mendua një moment që qytetin e Durrësit ta bënin si qytet antik me gërmime le të themi me një histori të veçantë dhe tu lidhte nëpërmjet një ure me pjesën e tokës. Kjo më pas u ndryshua dhe u bonifikua zona le të themi pjesa e Knetës, u vendos një arginatur në pjesën e urës Dajlanit. Durrësi ka qenë rrethuar nga ujrat. Durrësi ka qenë rrethuar nga ujrat, po. Gjyshi im mund ta shpjegoj edhe shumë herë për mirë se unë ishe i rrethuar nga, po dhe prindet e mi e shpjegojnë me kallamishet që ishin para se të bënte bonifikimi,
Bides aso kohë do të thotë. Sa i ka qenë Durrësi? Ai është ai ajo pjesa e ngritur që shohim tani, ëh. Ai ishull. Aty ku është Durrësi vjetër sot. Aty ku është Durrësi që ne njohim, domethënë. Patjetër. Patjetër. Dhe kishte një urë aso kohë që ishte ura Dalianit, dhe tani te ky është Durrësi, ne themi takojmë te ura Dalianit. Ura Dalianit, nuk e di. Ura Dalianit është pjesa e mbikalimit. Listë ishullin ta quajmë kështu të Durrësit me tokën. Me tokën. Ka qenë i rrethuar, shumë interesant. Ka qenë i rrethuar, ka qenë knet, ëh, kuptohet knet ku peshkonte edhe Dalani e ka marrë nga pjeca që u peshkonte, kishe baticën, u mbushte me peshë, pasaj gjithë baticës, normalisht dursakët peshkonin. Ideja e arkitektit italian ishte që në përmjet një drage të pastronte, të bënd e lundrushme, dhe normalisht ishte një ishull, le themi, specifik. U ndryshua, do më thënë, u bonifikua për të bërë tokë bujqësore, jo për të ndërtuar, dhe kjo është shumë rëndësishme. Dhe pas e historinë e njohim që më pas me gjithë ndryshimet që ndodhën në Shqipëri, kjo zonë u bë zonë e banueshme, ku u ndërtua, e themi, pa kritera, me regula, pa regula, nuk e di, po me sigurinë një pjesë të mirë nuk janë zbatuar kushtet teknike, pas e një pjesë e mirë mund të kënë ndërtuar dhe vetë, në përmjet kushurive që ishin murator, apo që kishin një eksperiencë të tjilë. Me gjitha të, mirë, se ju si gjolok thoni, kjo shtres këtu, mua më duket që është për tjetër gjë, inxhinierët të ndërtimit dhe thoshin ne ndërtojmë dhe aty, po me këto parametra shtesë pastaj. Unë jam shumë dakord. Dhe duhet thënë që edhe në zonën e Kënetës nuk është se është prishur gjithë shtëpitë që janë ndërtuar në zonën e Kënetës. Dakor, shqyrë që nuk... Po janë prishur disa që kanë pasur dobësira të ndryshme. Patjetër, ne mund të ndërtojmë, këto e thonë gjeologët, inxhinierët gjeologët, e thonë dhe inxhinierët e ndërtimit që ne mund ndërtojmë kudo. Ajo që është më rëndësishme që të zbatohet kushti teknik. Këtë diku ndërtohet ndryshe, diku duhet ndërtuar ndryshe. Pa tjetër, ne kemi rasin e Dubajt, rasin e Holandës, ne mund ndërtojmë dhe ndetë, nuk diskutohet, dhe brënda ndetë. Ideja është kush janë norma teknike që ne respektojmë. Dhe këtu ka një problem të madhë me Shqiprinë, sepse ne kemi ngellur me kushti teknike të 89-ës. Që ose harta sismike është 79-ës, kushti teknike janë të 89-ës. Ndërkohë që bota studimet i bën me Eurokodin. Eurokodi i cili merret dhe aplikohet për çdo shtet në forma të ndryshme. Për shembull, marr rastin konkret në Itali, meqense kam punuar për shumë kohë, morën Eurokodin 2008-s, e panë që pas patën probleme me tërmetin e Akurës 2009-ën, tërmetin e San Giuliani Puglia 2003-shin, patën probleme me tërmetet e fundit që ndodhen në Amatrice që në 2016, në kështu me radhë, thanë, ok, këtë Eurokodin duhet ta modifikojmë. Pra, e gjithë bota mundohet të mësojnë nga tërmetet, pra, e morën Eurokodin dhe e ndryshuan, le të themi Eurokodin që kishin adoptuar për vetën e tyre, dhe bën Eurokodin e 2018-ës. Ndërkohë që ne për fat keq, dhe flitet shumë në këtë periudhë, për fat keq jemi akoma me kodin teknik të 89-ës. Me kodin ton të 89-ës. Kodin teknik të 89-ës, që jam shumë i bindur dhe jam i sigur që për atë kohë ishe shumë i sakt, ishe shumë i mirë. Edhe harta e 79-ës ka qenë shumë i sakt. Sa që fillë pas tërmetit të Shkodrës, ose të Marit Zi, që pati dëmtime të forta në Shkodrë, u folë për mikrozonimin sismik. Aso kohë ishin të pak të shtetet që flisin për mikrozonimin sismik dhe u bët diçka fidestare. Më pas, si që dim, gjithka humbetet ose ngella t'y ku është dhe nuk ka hecu me hapat e kostet. Temi dhe tani ka nevoj, pse? Sepse po të shohim pikrisht e kë modeli që ju kam zjeru më poshtë, këto janë pikrisht efekte që ka tërmeti. Pra në qofë se ne duhet të ruhemi nga tërmeti, një nga pikpamja duhet të ruhemi një nga pikpamja shkencore, dhe tjetër nga duhet nga pikpamja lithimi e menagjimit të njerëzve. Do të dalim më pas aty. Nga pikpamja shkencore, këto janë gjithë efektet që shkaktohen pas një tërmeti. Pra kemi amplifikim topografik. Pra, në majt një kodre të qartë, të frakturuar, mund kemi amplifikim të valjës sismike. Pra, shumë e thjesht, një valjë sismike, ajo që është thënë, e kemi 8 balë, po në shkon 9 balë, 10 balë. Për magnitudon, e kemi të shia, po për balë. Këtu e kemi për një element që quhet nxitimi i truallit. Nxitimi i truallit, që është një parametër shumë i rëndësishëm. Pra, në momentin që vjen valja sismike, trualli do marrë një nxitim. Në kjo është një parametër i cili duhet theksuar dhe duhet nxjerrë. Dhe varet nga trualli tani, se si e përcjell atë dridhje. Ktu varet nga trualli. Dhe pikërisht trualli për shembull për rastin e Kënedës është trualli më i keq që ekziston. Është trualli kategorisë 4. Ka një shpejtësi të valve S që është 150 metër në sekond. Pra është trualli më i keq, nuk është se nuk ndërtohet, mund të ndërtojmë aty, po duhet të dimë që kemi të bëjmë me një truall të tillë. Pra duhet zgjidhim gjithë teknikat e mundshme dhe të rëndësishme për të ndërtuar në atë zonë. Nuk mund të ndërtojmë sikur të jemi në një truall të kategorisë 1 që ka valë sismike me 800 metër në sekond dhe një shkëmb le të themi, pra si të ndërtosh në shkëmb, si të ndërtosh në tetë nuk është e njëjta gjë. Besoj që edhe për një qytetar është më thjeshtë që të kuptohet.
Efekte më të rëndësishme për shembull, po të kalojmë tek slajdi tjetër. Ja, ti shohim një nga një këto. Jo, do t'i shohim sepse i kam përgatitur në slajde dhe me raste konkrete. Të gjitha këto. Tre më të rëndësishme. Për shembull, amplifikimi stratigrafik, që themi, është pikërisht, apo çikojmë në krahun e djathtë kemi zona 1, zona 2, zona 3 dhe zona 4. Çfarë ndodh? Bie tërmeti, mund kemi një zonë e cila ka dëmtime të mëdha pasi ndodhet afër epiqendrës. Dakor, dhe këtu një pjesë e mirë e këtyre rasteve ndodh. Mund kemi një zonë të dytë, të tretë, të katërt që nuk kemi dëmtime. Pa ndodhen në distanca më të larta, nuk kemi dëmtime pasi ndodhen mbi një bedrock sismik, i themi ne, ose mbi shkëmb. Pra nëse ndodhen mbi shkëmb të katër godinat, ajo që do ndjehet më shumë është godina që ndodhet poshtë epiqendrës, pra afër epiqendrës. Ndërkohë që në rastin e dytë çfarë ndodh? Dhe ky është rasti për shembull në Durrës. Kemi të njëjtin tërmet, kur kemi një zonë 4 e cila edhe pse ndodhet në distancë më larg, por nuk ndodhemi mbi bedrockun sismik, pra mbi shkëmbin, po bedrock sismik për ne është një shkëmb që ka këtë shpejtësinë, pa hyrë në shumë aspekte teknike që të lodhen vetë shkëmbin. Po është një shkëmb me një shpejtësi 800, tani e kanë ulur në 700 metra në sekond dhe mbi atë shkëmb jemi shumë qëndrueshëm. Pra aty nuk kemi ndryshim të valve sismike apo të intensiteti. Që mund të jetë dis kilometra më tutje një zonë, pra kemi epiqendrën dëme, pastaj zonë pa dëme dhe pas këtyre zonave kilometra të tëra mund të ketë një zonë që ka dëme për shkak të terrenit me cilin ngrihet. Shumë saktë. Për shembull, rasti që ju ka marr pikërisht aty në qendër, thotë tërmeti i Meksikës, ka ndodhur në 85-ën, magnituda 8.1. Dhe një diçka është bërë shumë gabim, le të themi, në këto ditë që flitet, jo po jemi sismik si Japonia, jo po jemi si Amerika Veriore, Amerika Jugore. Ne kemi sismicitetin tonë. Nuk flasim për ato intensitete, për ato nivele. Ajo është një lëvizje pllakash komplete kundër nga jona. Dhe struktura aty është ndryshe. Kemi përplasje, kemi subduksion, kemi tërheqje, kemi shumë struktura të ndryshme. Kjo jona kemi sismicitet, dhe ajo që është më rëndësishme të themi që në Shqipëri jemi në një zonë sismike. Pra mund të mbaroj ky tërmet, mund të kemi një tërmet tjetër. Pra zgjidhja e këtij problemi të madh duhet të mësohemi. Dhe këtu do të dalim edhe te pjesa e banorëve. Duhet të mësohemi që kemi internet dhe te pjesa që duhem bërë studime. Pse? Për shembull, tërmeti i Meksikës, magnituda 8.1, epiqendra e tërmetit është 400 km larg nga qyteti i Meksikës. 400 km larg. Pra sigurt bie në Greqi dhe ta ndiejmë ne këtu. Dëmet në viktima kanë qenë 10.000. Në 10.000 viktima, 400 në Mexico City, 400 km larg. 350-400 nga modeli që është poshtë janë 400 km larg. Pse? Pikërisht nga truali. Pikërisht nga truali, pikërisht nga këto sedimente të shkrifta që nuk janë kompakte, që nuk janë të konsoliduara, që të arrin të krijojnë një qëndrueshmëri të madhe. Kuptohet? Prandaj nuk është vetëm dëmë edhe në Tiranë. Prandaj patëm dëmë edhe në Tiranë. Kuptohet? Kjo është vetëm, sikurse ju thashë fillim, vizioni i një gjeologu inxhinier. Pastaj kemi problemet se si janë ndërtuar strukturat, kemi problemet, do të thënë, është zbatuar projekti, nuk është zbatuar projekti, është bërë projekti sakt apo jo, plani urbanistik, pse qëndrojnë godinat kaq afër me njëra tjetër, nuk marrin distancat, për të patur sepse çdo godinë ka një ngarkesë që ushtron në terren dhe kështu. Po kjo është një aspekt që i takon inxhinierëve ndërtimit, arkitektëve urbanistëve, unë nuk do futem, por që është shumë e rëndësishme për të parë nëse një godinë pra ka rënë për efekte të studimit gjeologjik të rruallit apo për aspekte të tjera. Ky është një aspekt shumë i rëndësishëm dhe prandaj un mundohem të insistoj te fakti që ka kaluar periudha intensitete, pra nuk mund të flasim më me ball, ball 7, ball 8, ball 9 ball. Ne duhet të karakterizojmë terrenin plan për plan. Pse plan për plan? Koloseum, kemi Koloseun. Atëherë të gjithë dimë që Koloseu është katruar nga tërmeti. Po kushdo që ka qenë Roma, kushdo që ka parë online, e din që Koloseu nuk është katruar komplet, tërësisht. Dhe pikërisht ne unë dhe në leksion tek studentët e mi e bëj këtë pasi pikërisht po shikoni në ngjyrë të katër, poshtë pjesës të shëmbur të Koloseut kemi një pjesë depozitimesh të shkrifta që janë bërë nga lumi Tiber. Aha. Ose Tever që jetën ato. Dhe pikërisht sepse lumi çfarë bën? Lumi sjell disa depozitime. Dhe zakonisht në këto basenet lumore, për shembull një pjesë edhe Tiranës qëndron këtu. Është problemi që në një moment kemi rërën që vjen dhe sedimentohet, pastaj kemi zhavor që vjen dhe sedimentohet, pastaj kemi argjil që vjen dhe sedimentohet. Dhe kush është problemi? Problemi është që mund të qëndrojnë këto, le të themi, këto lente të vogla ose këto qeska të vogla. Po, kaloj pak tek skrame që po e shpjegon me duar. Në këto qeska të vogla, jo, do qëndrojmë tek slajdi ku ishim. Po, te slajdi ku ishim, po. Dhe fokusim pak tutur. Do kemi këto qeska të vogla, të cilat sedimentohen dhe normalisht në momentin që ato janë sedimentuar ne nuk ishim. Pasi flasim për 150, 200 mijë vjet, 300 mijë vjet, 400 mijë vjet. Atëherë është detyra jon, si gjeolog inxhinier, që të përcaktojmë
karakteristikat e çdo shtrese. Dhe si shohim tek rasti Koloseu, në distancën e 10 metra, 50 metra mund të ndryshojë. Dhe kjo është koncepti që duhet të marrim pranë Shqipëri, që gjeologjia ndryshon në 10 metra. Pse? Sepse pam tani, po ky është një problem që un mundohem sa që më është mundësia ta ngri. Pasi kemi rastin mbi fjala në Shqipëri tre vëllezër që bëjnë tre vila njësoj me një projekt që mund ta kenë marrë diku, edhe ndodhen në një zonë, kjo ka ndodhur në gjithë Shqipërinë, po shikojmë tre vëllezër që kanë bërë tre vila njësoj, ja ka bërë dhe një kushuri i vetë që ishte murator me eksperiencë. Po problemi që nuk njohim të nën tokën, nuk njohim truallin. Dhe njëri mund të shëmbet dhe dy tjerëve nuk e shëmbet. Ky është për shembull rasti që ka ndodhur në Akula, ky është rasti që ka ndodhur në Shqipëri. Për shembull në Knet kemi këtë rastin, ky është një efekt siti, për shembull godina këtu në krahun e djathtë është një godinë që të gjithë kemi parë që është në Knet. Apo jo, pati një zhytje le të themi të strukturës. Kjo është një godinë katëkatshe, ka mbetur vetëm pjesa e Papafingos. Pra zhytur komplet, Pra, çfarë do ndërkohë që nuk e mora të thu për arsye le të themi hapësire, në krah të djathtë, jo godina ngjitur, ajo tjetra, distanca është 15 metra, 17 metra, kemi një godinë peskatshe që qëndron këmb. Po. Dhe flasim për zhytje, pra flasim për një strukturë, ka shumë struktura që nuk i kanë mbajtur arkitrarët apo kolonat. Këtu kemi zhytje. Pra, pikërisht ky efekt i sitit, quhet site effect dhe njihet nga akademia dhe nga bota shkencore në mas. Po dalim tek slajdi tjetër, mund të shohim dhe fenomene të tjera për shembull. Kemi për shembull fenomenin lëngëzimit kanë jam munduar të bëj. Kështu se duket shumë i frikshëm. Duket shumë i frikshëm, gjeologjia ka dhe ca terminologji shumë tipike. Por që ajo që duket është pikërisht kjo. Do thotë pra, që një goditje sismike mund të ndryshojë komportimin tonë. Atëherë zakonisht ju thash, truallin. Mund të kemi nga këto sedimentimet, mund të kemi rëra, zhavorra, plurë kështu me radhë. Janë karakteristikat e truallit të tilla. Për shembull, nëse kemi rër, është shpjeguar shumë dhe nga gjeoteknik me emër, nëse kemi rër, dhe faktikisht kjo ka ndodhur në plazhin. Nëse magnituda e tërmetit është mbi 5, nëse kozjati është nga 15 deri 20, 25 apo 30 sekonda. Nëse niveli ujit ndotoksor është 3 metra nga sipërfaqja e tokës, pra ka disa kritere që njihen tashmë nga bota akademike, shkencore dhe nga teknikët dhe profesionistët që punojnë në sektor, janë të gjithë kushtet e nevojshme për të krijuar fenomenin e lëngëzimit. Dhe pikërisht për shembull, në rastin konkret mund të kemi fenomenin e lëngëzimit. Në krahun e djathtë kanë bërë krahasimin me tërmetin e Izmirit. Çfarë thotë ky fenomen? Fenomeni i lëngëzimit është shumë i thjeshtë. Pra, po ti imagjinojmë, nuk e mendova, po ndoshta herës tjetër doja bëj në një model shumë të thjeshtë. Po të kemi një legendë le të themi, të mbushur me rër. Vendosim deri në një distancë rubrika permanente në media këto edukimi tani për. Jo, kjo duhet të ishte prej kohësh. Duhet të ishte prej kohësh në një projekt që un kam shkruar bashkë me grupin tim me disa kolegë që jemi aty tek Universiteti Politeknik, inxhinier ndërtimi, informaticient, topografe të gjithë, shkruajtëm edhe një projekt vjet dhe jo vetëm që kishim marrë në analizë pjesën e sismicitetit, pra të dhe qyteti Durrësit ishte një nga këto. Pastaj un arrita të bëja një studim të vogël, dhe një pjesë e mirë dhe rëndësi të madhe kishim dhënë edukimit. Pra kalimi të këtyre informacione tek njerëzit dhe ky do të jetë mesazhi që duhet kalojë në këtë rast. Të gjithë kanë patur një tërmet, të gjithë janë lënduar nga një tërmet, por rëndësishme është ajo që bëhet mbrapa. Për shembull, tërmeti i Izmirit, Turqia 1999-ën ishte siç jemi ne tani. Kuptohet, ishte me magnitudë 7.4, ishte më i fortë se ne, nuk ka rëndësi që ti krahasojmë, por fenomenet që janë vështruar janë pak a shumë të njëjta. Ato kanë avdotuar Eurokodin, ato tani janë më avangardët, po të paraqitesh në konferenca shkencore internacionale. Le të themi kolegët turk janë goxhat përgatitur, kanë aparatura shumë të sofistikuara, për pikërisht për të ruajtur territorin, për të ruajtur njerëzit e tyre. Dhe për shembull dy raste konkrete shumë thjeshta që kam marrë janë pak a shumë të njëjta me ato që pam dhe ne në Bregdetin e Durrësit. Fenomen tjetër është rrëshqitje. Kemi rrëshqitje të sismoinduktuara, pra çfarë ndodh? Edhe rrëshqitjet janë rrisje gjeologjike që meritojnë rëndësinë e tërmetit. Dhe në Shqipëri bëhet shumë pak apo asgjë për sa i përket rrëshqitjeve. Po të qëndrojmë tek rrëshqitjet e sismoinduktuara, janë ato rrëshqitje që shkaktohen momentin që terreni, pra merr të nxitimin, ground acceleration që thuhet, nxitimi i truallit i cili shkakton rrëshqitje. Për shembull, pikërisht në tërmetin e Izmirit në Turqi, është shkaktuar kjo rrëshqitje që shkakton jo vetëm prishjen e strukturave, por dhe humbje në jetë njerëzish. Ne patëm pikërisht në datën 21 shtator, patëm rastin e shkëmbit Kavajës. Kemi parë gjithë videon e shkëmbit Kavajës që shkaktuar një rrëshqitje. Dhe ajo quhet një rrëshqitje sismoinduktuar. Ka shumë. Tani punohet në Itali, është katalogu ISIS, ku
ka dhe disa kataloge të tjerë ku vendosin në hartë kush janë zonat që kanë patur rrëshqitje të sismoinduktuara, pasi kuptohet janë zona shumë të brishta që në momentin që vjen një tërmet mund të riaktivizohen. Pra janë gjithë argumente që duhen trajtuar. Pra me të mbaruar me tërmetin duhet dalin tek rrëshqitjet. E kemi ne mundësinë fakulteti ose një përpjekje edhe më e madhe se kaq që të kemi një hartë të re gjeologjike të vendit ose të paktën qytetit kryesor ose të kundërtohet. Do të thotë kemi mundësinë që një pjesë e këtij informacioni të jetë edhe publik. Patjetër, se shumë njerëz që do ndërtojnë shtëpitë e tyre do vazhdojnë mos ta marrin specialistin gjeolog për të shmangur disa pagesa, po të paktën ta keni denë që kjo zonë është e tillë. Atëherë, ideja është kjo, ne si gjeolog i shohim në shkallë të ndryshme, edhe këtu filluam me një shkallë globale, pastaj dolëm deri tek Hallexhiu që kishte shtëpinë, që kishte bler apartamentin aty apo kështu. Ideja është kjo, besoj që ne të gjithë edhe në atë pjesën tonë më të vogël mund të kontribuojmë. Atëherë un kam 3 vite që jam kthyer nga Italia dhe kam bërë çmos, sidomos edhe për Durrës, meqense qyteti im, që të bëjnë studime të mikrozonimit sismik. Janë studime që kërkojnë fonde, nuk kërkojnë fonde shumë të mëdha, por ajo që mungon në Shqipëri janë aparaturat. Kërkojnë aparatura që kushtojnë me 10ra apo edhe 100 mijë euro, po një moment që i kemi ne mund të 10 apo 100 mijë euro them që të marrim gjithë aparaturat, po mund të mbarojmë punën edhe me 50-60 mijë euro për të filluar studimet e mikrozonimit sismik për shkakun. Dhe kush është e rëndësishme? Është e rëndësishme që këto lloj studimesh, dhe do dalin pastaj tek zgjidhja tjetër, janë bërë në të gjitha shtetet që kemi në afër, të gjitha shtetet që kanë të njëjtat problemat tona të sismicitetit. Unë mundova në pjesën time më të vogël, paraqitëm një projekt shumë të vogël, na paguanin as vajtjen terren, sa që kemi shkuar me makinat tona, kemi vendosur naftën tonë për shkuar në qytetin Gjirokastës, Beratit, edhe qytetin e Durrësit. Ky projekt mbylli pikërisht dhe mbyllet në qeshor. Nuk da mbulon të asgjë, naftën e kemi ndosur edhe vetë, por ideja është kjo, me bonsensi maksimal, me dëshirën për t'i dhënë një informacion sa më të saktë dhe për të ruajtur qytetarët, u munduam. Vendosëm qytetin e Gjirokastrës dhe Beratit, pasi edhe këto dy qytete janë preken, pra janë zona sismike, kanë dhe një rëndësi të veçantë përse përket UNESCO-s, po dhe pjesa e Durrësit që është një zonë sismike që tashmë njihet. Me faktikisht po dalim tek slajdi tjetër, studimi mikrozonimit sismik, kalojmë të slajdin, dalim tek tjetra. Bukuri. Studimi mikrozonimit sismik për momentin është një must. Pra, nuk kemi ku të shkojmë në asnjë vend pa patur një studim të mikrozonimit sismik. Pra, kjo është një hartë e bukur me ngjyra të ndryshme. Ajo që i intereson më shumë publikut është të dim kur vjen një tërmet, që marrim si referim, duhet dim kush është efekti që ky tërmet na shkakton. Pra, duke patur ato efekte që pam përpara, por ajo që është më rëndësishme, kush është sa më shumë do ndje. Pse tham që u ndje më shumë në kombinat dhe nuk u ndje tek pazari i ri, le të themi. Pikërisht nga terreni. Pra territori duhet të njihet. Që të njihet territori duhet të flasim për shpime apo sondime. Gjithkush ka parë ku ka ndërtime, janë këto sondat e mëdha që futen, zjerrin karrotat. Këto karrotat merren kampion të ndryshëm në shtresa të ndryshme, bëhen provat e laboratorit dhe karakterizohet terreni nga një pikpamje gjeoteknike ose gjeologe inxhinierike. Dhe ndërtohet një model. Pastaj bëhen mati gjeofizike dhe shikohet kush është frekuenca me të cilën vibrojnë këto terrene. I jepen shpejtësitë për çdo shtresë dhe duke marrë gjithë informacion pa hyrë shumë në detaj, nxjerrim një model tridimensional të nëntokës. Ky model tridimensional i shprehur në hartë është kjo këtu. Çdo pull, çdo ngjyrë ka një kod, ka një sjellje. Kjo ku është kjo? Kjo ne nuk kemi në Shqipëri si këto, kemi disa studime të vogla këto janë. Do të thotë, kjo mund të jetë një qytet. Kjo është një qytet. Është një qytet. Kjo është edhe ndryshon ti. Është qytet në Itali me ato studime që kemi bërë në Itali. Nëse ti ke shtëpinë te pjesa e verdh, ndryshon efekti mbi ndërtesën tënde nga tërmeti, nga ata që kanë te pjesa jeshile. Patjetër. Dhe kush është e rëndësishme ndërtimi këtyre hartave? Ndërtimi këtyre hartave është jetike, për një fakt. Fakti i parë që të marrim vesh se ku jemi. Pra, kush është territori që kemi, terreni që kemi poshtë këmbëve dhe pastaj mbi këtë do vendoset studimi dhe mbi këtë fillojmë punën e inxhinierit të ndërtimit. Pse? Sepse inxhinierët e ndërtimit mund të karakterizojnë për shembull edhe strukturat. Për shembull, mikrozonimi sismik përmban disa harta. Një ndër hartat është harta e frekuencave. Është shumë e thjeshtë, kemi frekuencën e trualit dhe frekuencën e objektit. Duhet të krahasojmë frekuencën si vibron, pra si është frekuenca me cilën vibron trualli në krahasim me frekuencën e objektit që këto të dyja mos shkojnë rezonancë, sepse dim shumë mirë që ushtarët në momentin që do kalojë një urë, prishin rreshtat që mos kanë njëjtën frekuencë me urën pasi ura shëmbet. Pra, një hartë që është më e rëndësishme harta frekuencës, një hartë tjetër është ajo
e nxitimit të trullit. Pra janë njësër hartë, një hartë tjetër gjeologë inxhinierike, pa këto karakteristikat që japin vetëm inxhinierët gjeologë. Dhe mbi këtë hartë çfarë mund bëhet? Mund bëhet e parapunës, mund shohim si do sillen objektet që kemi tashmë. Pra ne kemi një sër objektesh, të cilat kanë një frekuencë caktuar, çdo strukturë ka një frekuencë caktuar dhe mund të krahasohet me atë terreni. Dhe themi, okay, kemi këto objekte. Atëre, ky do plasëritet, ky mund të jetë më i brish, kuptohet, duhet të hyjm tek projektet, të gjitha është zanati inxhinierë ndërtimit, nuk as nuk pretendoj që të futem. Por e rëndësishme është që turen dhe pikërisht këto studime bëhen nga një grup i madh. Bën nga një grup teknikësh ku ka urbanist, ku ka arkitekt, ku ka inxhinier ndërtimi, ku ka inxhinier gjeolog, ku ka gjeofizikant, ku ka dhe historian. Ne në grupin ton kishim informaticien. Ku ka dhe ndonjë fond. Dhe kishim patjetër që duhet fondi, po. Fondi zakonisht lirohet gjithmonë mbas tërmetave të mëdha. Mbas 2009-s janë liruar 40 milion euro në fazën e parë vetëm për studimin e të gjitha bashkive të Italisë për studimet e mikrozonimit sismik. Që duhet liruar një fond, duhet krijuar një grup specialistës të mamë që njohin fushën dhe historian kishin, dhe historian që u merishin me kontrolet e arshive, dokumentave, që çfarë kush kanë qenë tërmetet, çfarë intensiteti kanë pasur. Edhe informaticien që do punojnë në ambient GIS, të janë të gjitha të georeferuara, pra ti ke koordinatat, mund shkosh aty. Dhe pyetja që më bëri që shumë e sakt, e gjitha është transparente, e gjitha është online. Pra po të shikoni, të shkruani mikrozonimi sismik në Itali, gjeni hartat, ku qytetar don ta di se ku e ka shpinë? Në vendin tonë kemi edhe këtë problem. Ne kemi shumë edhe problem. Edhe sa dim, mund të dim, mund të kemi pak, por atë pak që kemi nuk e kemi publike. Ne atë pak që kemi kemi të sirtari, të mbyllura me dy zinxhira, pastaj i ve dhe një kasafort dhe themi që kemi bërë studime nuk dihet. Në vendin e fortesën e tij akademike. Po fortesa akademike është sheri, ka një faqe, un i shty dhe studentët edhe kolegët gjithmonë që të shkruajnë tek ResearchGate. ResearchGate është një faqe, një Facebook i shkencës. Aty paraqesim gjitha punimet që kemi bërë, konferencat ku kemi qenë. Biles dhe në qoftë se dikush të kontakton me email dhe thotë, dëgjoj profesor, ka mundësi të më japësh informacion mbi këtë? Ti i jep dhe unë marr shumë herë nga autorë të ndryshëm, i kërkoj më japin publikime, më japin dëna, më japin gjithçka sepse duhet të jetë një share. Në kohën e luftës së dytë botërore janë shkëmbyer informacione shumë herë më të vëra se sa ato që kemi ne. Për më tepër që janë gjithë informacione që janë në të mirën dhe në sigurinë e njerëzve, e qytetarëve. Pasi pjesa më e rëndësishme është e qytetarëve dhe një tjetër një shfrytëzim i kësaj harte, kush mund të jetë i këtij, le të themi këtij studimi, nuk është një hartë, ka disa tek planifikimi urban. Pra, në momentin që ne shohim që kemi zona ku amplifikohet vara sismike, zona që janë më kritike, atëherë nuk ndërtojmë aty. Ose nëse do ndërtojmë, do ndërtojmë me kritere të tjera. Pra, nëse duam të shtrihemi, duam të ndërtojmë objekte të reja, duhet të bëjmë qendra të reja banimi. Kjo mund të fillojë të bëhet edhe tani, përpara se të fillojmë të rindërtojmë. Në kohë rekord, në nxitim të madh ashtu, po mund të bëjmë, mund të vlerësojmë zonat për shembull që do vendosen, që duam të ndërtojmë godinat e reja për këto banor që patën këtë tragjedi dhe mund të fillojmë fillim nga terreni, përcaktimi i terrenit të gjitha, mbase jo një mikrozonim i mëfill, po një karakterizim i truallit dhe pastaj të ndërtojmë dhe mund ta marrim edhe si rast kampion. Do thonë edhe duhet par terreni në studim, se patjetër, patjetër. Kryeministri sot kishte vizionin e disa lagjeve të reja që do të krijojnë. Në... Patjetër, këto lagje të reja mund krijojnë pikërisht nga këto. Pra pikërisht nga fillimi i një studimi. Marrja e Eurokodit kupton kërkon shumë kohë, për shembull, dhe marrja e Eurokodit është një aspekt shumë i rëndësishëm. Ne mund të mësojmë nga gabimet e tjerëve. Për shembull, ndodhi tërmeti San Giuliano in Puglia, vdiqën 11 fëmijë dhe një mësuese 8 vjeçare, nëse nuk jam nuk gabohem. Dhe ju desh nga 2003 në 2008 5 vjet për të modifikuar adoptuar Eurokodin. Në 2008 u adoptua Eurokodi për të ndryshuar teknike, pra kodi me cilin duhet ndërtohet, në 2009 erdhi tërmeti Akulës, pati 300 vdekur tjerë. Pra koha në këtë raste është shumë e rëndësishme. Pra duhet patjetër të lëvizim në emergjencë gjitha, po duhet mendojmë dhe për të ardhmen. Ajo që është më e rëndësishme është e ardhmja. Tani është momenti që duhet të qetësohemi, duhet të rimarrim jetën tonë. Njerëzit duhet të qetësohen sa më shumë, shpresojmë të jo që këto ngjarje sismike të shuhen sa më shpejt, por duhet mendojmë për të ardhmen. Kush është ardhmja? E ardhmja është përcaktimi i situatës që kemi dhe si do ndryshojmë, ku do projektojmë, ku do ndërtojmë dhe me çfarë duhet ndërtojmë. Si çfarë duhet bërë për shumë shkurt, sepse po na mbaron koha, po çfarë duhet bërë dhe nga kjo pikpamja e ndryshimit të mënyrës sonë të menduarit se ka shko kemi, i ku ky tërmet, kush e di kur bie rradha, juve dili prapë për studio të kërkoni ndryshim mentalitet. Ti themi të gjitha tani. Tani, po dalim tek zgjidhja e fundit. Tani është koha. Atëherë, pikërisht nga këto harta, çfarë bën bota? Nga këto harta kemi kushtet dhe limitet e emergjencave. Kjo është një aspekt që merret pikërisht me inxhinierët e ndërtimit dhe urbanistët. Kemi për shembull
mbrojtja civile, gjithçka nis nga mbrojtja civile. Ne duhet forcojmë mbrojtjen civile. Forcojmë mbrojtjen civile sikurse e pam me pajisje, ë, pasi nëse kemi mundësi tani të kërkojmë pajisje qoftë shkencore, qoftë pajisje për sa i përket mbrojtjes civile edhe partnerëve tan, edhe shokëve tan europian, i themi na ndihmoni, po na ndihmoni edhe me pajisje, që le të na japin, mos na japin lekun, na japin pajisje, që dhe universiteti të arritë bëjë kërkim shkencor, dhe sidomos to janë studime që vlenë për njerëzit. Pra kjo degë gjeologjisë, gjeologjia inxhinierike vlen për ndërtimet, vlen për sigurimin e jetës njerëzve, sigurisht vlen pjesa tjetër për kërkimin e naftës e kështu me radhë. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që plani i emergjencës civile duhet fillojmë nga fëmijët. Duhet fillojmë nga fëmijët 2 vjeç, 3 vjeç. Sigurisht i them unë mbesës time, mbesën time e kisha 6 vjeç, si e shpjegova tërmetin e 20 inshatorit. I thash do luajmë po kam çifti. Po. Do luajmë kam çifti. Loja është kjo. Në momentin që bën tërmetin ne duhet fshihemi. Atëherë poshtë tavolinës, atëherë poshtë krevatit. Një djalë nga Durrësi shpëtoi vetëm se u fut poshtë krevatit tek vila, tek vila Palma. Pa, pa. Pra, duket banale, po jo, ajo mund të shpëtoi jetën. Poshtë një arkitrau, ne nuk kemi, dhe shpesh e kam dëgjuar dhe gjatë 21 shtatorit, kemi informacione të gabuara që vijnë nga media. Nuk mund të jetë dilni sa më shpejt, po jeni kat para apo shumë. Ne i kemi depozitat katin e 5 vendosura te Buza e Taracës. Ndërkohë që del mund bi të vetme vdekje që patëm në Tiranë, patëm pikërisht për një veprim të tillë, pra. Kupton? Plus kemi patur edhe raste tjera, njerëz që hidhen nga dritaret, njerëz që mundojnë gjatë 21 shtatorit u pan, domethënë gjëra absurde, njerëz që ishin në Tetegu që meshin shkallët e lëvizshme, për shembull që mund të shkëputë, njerëz që marrin shkallët e pallatit, shtypin njëri tjetrin kur struktura e shkallëve është më e paqëndrueshme. Do të jetë gjitha me program, në programin edukativ thonë, në shkollë. Duhet një program edukativ. Unë them që duhet një lëndë. Isha unë i vogël, unë kam arritur këtë që na bënin stërvitje në përshkolla, fatkeqësisht ne na i bënin për bombardime, që s'ndodh. Mund të marrin të mirën e asaj. Gjithmonë mund të marrin të mirën e asaj. Ajo ishte, unë nuk e kam jetuar, e kam nga, le të themi, nga mosha më e madhe që më thoshte, po ne u përgatisnim. Për shembull, atë që pash dhe unë tani, unë prita që të, dhe kjo duhet jetë, prita që të ndodhi tërmeti, 15-20 sekonda, më pas, direkte, duhet vishemi, ose dhe pa veshur, nuk ka rëndësi, duhet kontrollojmë gjendjen e shkallëve, balkonit dhe gjitha, dhe të zbrisim sa më shpejt, pasi të ruemi nga ato që quen aftershock apo dytësoret. Da. Nga aty pasaj duhet shkojmë, unë jam tek pazari, nuk dija ku shkoja, shkova të shisha një ushtimi, sepse ishe i njëti vënd. Ndërkohë që disa nga pallatit im, edhe pse i thash hajdeni të gjithë në një shesh, që ndroshin pikërisht poshtë godinave, sepse ne nuk jemi të përgatitur, ne nuk dimë ku të shkojmë, ne nuk dimë çfarë bëjmë, nuk ka një plan. Pikërisht kushtet e limitit me gjencës të japin një plan. Ato çfarë bëjnë? Mbas studimit mikrosonim sismik thuhet, "Ok, kush janë rrugët që duhet të marrin qytetarët që të mblidhen në zona?" Po të shohim aty ka disa zona, zona grumbullimi. Pra ideja kush është? Nëse do jenë disa rrugë ku disa objekte mund të jenë më të brishta, për shembull, po dal nga le të them, mund t'i bim nga Bryli për dal në Lidembje fjala dhe nuk kalojm nga sheshi, ja? Një rast shumë banal. Pra, duhet të përcaktojmë rrugën sepse ato rrugë duhet jetë lira. Nuk duhet marrim makinën për shembull. Ne në 21 shtator u morën të gjithë. Ishte një fake news dhe kjo tregon sa të pa informuar jemi ne. Mjafton një fake news se thoshte ne kemi tërmet në orën 11, sa ishte ora. Të gjithë turën njerëzit që mëshin telefonun që mundohet të qetësoja shkruan Facebook, në të gjithë turën dilçin nga jashtë Tiranës, ngjenën bllokuar tek Unaza Malle, poshtë mbi kalimeve që mbi kalimet janë më të brishta, le të themi, nga ana strukturore, në rast të tërmeti flasim. Dhe paniku që mund të krijonte. Për shembull, në rastin e këtij tërmeti, ju imagjinoni, unë e njoh mirë Durrësin, jam nga Durrësi, po imagjinoni për shembull po të kishte ndodhur me 15 gusht. Pra, zona e plazhit, ka muzikë deri në orën 4, është plot, ato hotelet janë plot me njerëz me gjithë. Ju imagjinoni vetëm panikun që mund të kishin patur njerëzit në këtë rast. Pra duhet me dojë mos nga brizi i ri deri më pas. Biles unë propozoj mbase mund të jetë një budallik, po me datë 26 nëntor. Çdo vit le ta bëjmë si përkujtimore. Pra ne duhet ta le themi për momentin duhet të qetësohemi, të relaksohemi, të mundohemi, domethënë që të bëjmë gjëra me mend gjithmonë duke me patur një vëmendje nga aptet apo të gjitha, por nga ana tjetër nuk duhet harrojmë. Ajo që është më rëndësishme nuk duhet harrojmë, pasi nuk mund ta kurojmë, ne mund vetëm ta parandalojmë. Dhe harresa, pra dhe kujtesa që janë më mirë, sepse shpeshherë harrohet, ne harrojmë si quhet stërgjyshi, mbiemri stërgjyshi ton, ne kemi mënyrë shumë të shkurtër, hallet, problemet, gjërat, edhe vëmendja e medias. Këtu do marr dhe shkas nga një diçka. Një kolegun e juaj, unë me atë kam, le të themi, bashkëpunuar në shumë dokumentare që ka bërë, edhe rëndësia që jep dhe media, për shembull, unë besoj që mund të krijojnë programe të tilla që të flasin, diskutohet gjithmonë mbi këtë aspekt. Pse? Sepse kur erdhën me këtë projekt që bëm të Durrësit, Beratit dhe Gjirokastrës, e bëm me CNR-n, Qendrën Kombëtare të Italisë,
E në momenti që erdhën kolegët i thashë, në qëse ke ko, hajde të bëjmë një dokumentar të vogël, ore edhe një kortometrazh, 15 minutësh, tek i cili të flasim për tërmetin, se kishte ndodhur ai 21 shtatorit. Ne ishim në fundet e torit, kemi qenë duke bërë mate, në nëndor ishim konferencë në Rom që paraqitëm disa dëna paraprake. Dhe kush ishte? Ula sepse i humbi rëndësia. Ne humbi, ju e dini shumë mirë, ju e dini më mirë se unë që mbas një javë 10 ditësh nuk u folëm për tërmetin e 21 shtatorit. Te ne as mos shpreso që ta kemi në vëmendjen kur kalon. Jo, po duhet ta kemi gjithë nga pak. Kjo ne do fillojmë prapë. Duhet ta kemi, e di, po problemi që duhet ta kemi gjithë nga pak. Nëse është ajo pjesë e puzzle-it, nëse të gjithë bëjmë atë pjesën tonë, ju e dini në Itali ka programe edukative të tilla. Ka GEO, ka programe ndryshme. Pse mos ta krijojmë edhe ne një gjë të tillë? Le të shpresojmë që për te asaj drame që tragjedie që përjetuam nxjerrim dhe mësime të reflektojmë. Edhe të dim se edhe se si ti bëjmë realitet ato reflektimet pastaj. Faleminderit shumë. Ju faleminderit juve. Ishin në studio e zgjatëm po sepse ishte një bisedë shumë interesante. Ju faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit. Shkojmë në një hapësirë publicitare.